Zëvendës ndihmës sekretari Amerikan i shtetit për Europën dhe Euroazin, Filip Riker, viziton sot Kosovën. Në agendën e tij përfshihen takime me kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi, si dhe me antar të tjerë të kabinetit qeveritar, mes të cilëve ministri i jashtëm Enver Hoxhaj dhe ministrja për integrimin evropian Vlora Çitaku. Në përfundim të takimeve me qeveritarët kosovar, Riker do t'jap një deklaratë për shtyp. Riker do të vizitojë edhe manastirin e Gračanicës, ku do të takohet me zyrtar të lartë të Kishës Ortodokse Serbe. Zyrtari i lartë amerikan ndodhej në Shkup një ditë më parë, ku kërkoi zgjidhje të shpejtë të mosmarrveshjes për emrin me Greqinë. SBA-t nuk e ka ndryshuar qëndrimin ndaj Maqedonisë në raport me zgjidhjen e konfliktit të emrit me Greqinë. Duam zgjidhje të shpejtë pasi kjo siguron të ardhmë më të mirë, deklaroi Riker. Vizita e zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit në Kosovë vjen pas tensioneve të fundit në veri të vendit, që pasuan vendimin e qeverisë kosovare për embargo të produkteve serbe. Thomas Countryman, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit amerikan, mbështeti fuqishëm sovranitetin e Kosovës, por tha se pala kosovare dhe ajo serbe kanë marrë vendime të gabuara për embargon. Countryman kërkoi që barrikadat e vendosura nga serbët në veri të largohen.